Po ato që kanë vdekur përpara lindjes së Jezusit e Muhamedit, ku kanë ikur? Atëherë, duhet ta dish diçka ta kesh të qartë, që çdo popull ka pas paralajmërues, ka pas pejgamber, ka pas thirrës që i ka ftuar të adhurojnë Allahun e Lartësuar një të vetëm. Kështu që para Jezusit, para Muhamedit alejhi selam, ka pas profet, ka pas pejgamber. Dhe çdo njeri që i arrin mesazhi i profetit, pra neve që na arrin mesazhi i Muhamedit alejhi selam, jemi të obliguar që ta pasojmë atë, që t'i besojmë Muhamedit alejhi selam, t'i zbatojmë porositë e tij. Ashtu, para Jezusit, para Muhamedit alejhi selam, ka pas pejgamber, të cilët i kanë ftuar njerëzit në adhurimin e Allahut të Lartësuar një të vetëm. Nëse njerëzit para këtyre dy profetëve i kanë besuar, i kanë pasuar profetët e tyre, atëherë inshallah në xhennet janë botën tjetër. E nëse kanë mohuar, atëherë i pret zjarri i xhehenemit, Allahu na ruajt prej tij. Wa in min ummetin illa khala fiha nadhir. Nuk ka popull vetëm se ka pas tek ata paralajmërues. Kështu na tregon i madhi Zot në Kur'an.